Vendosja e masave të ndalim qarkullimit në Shqipëri është shëqyruar me një rritet të ndjeshme të të shmimeve së të mos të frutave. Si pasin stat në mars krasuar me një vit më par, vlera e tyre ishte 24.3% më e lartë, si mos e agrumeve me vitamin C. Instat raporton se rritja për ashtu në dje dhe në të shmimet e përimeve dhe zërzavateve me 8.2% djekur më pas në dhe nga mbëlsirat. Si gjatë muajt mars, inflacioni shënoj për të rritjes duke arritur në nivelin 2.1%, nga 1.1% që ishte në mars të vitit që lanë pas. Me gjitha një të raportohet se një rënjë të lejtë të të qmimeve është konstatua në shërbimet e transportit, shëndecis dhe në komunikim me rreth 0.8%. Pas për hapje së koronavirusit në vëndin tonë, qmimet pësua rritje dhe vetëm nga ngritja e task forces për monitorimin dhe ispektimin e abuzimeve, arritit të silë të normalizim të situatës, Brënda një muaj pas kontroleve janë gjobitur në bitë 200 biznese, në të gjithë vendin, mati disa për tyre, janë konstatuar me shkelje për herë të dytë, duke o vendosur masa e pezullimit të aktivitetit për 6 muaj.